Pezullohen pagesat e kësteve të kredis nga data 16 mars deri në 30 prill. Duke marrë parasysh situatën e krijuar për shkak të përhapjes së koronavirusit, Banka Qendrore e Kosovës ka ndërmarrë disa masa lidhur me funksionimin normal të sistemit financiar. Masat e ndërmarra nga qeveria e Kosovës me qëllim daljen e përhapjes së infeksionit të shkaktuar nga virusi COVID-19 pritet të ndikojnë në zhvillimin e aktivitetit të bizneseve dhe zvoglimin e të hyrave për bizneset dhe në aftësinë paguese të tyre. Duke marrë parasysh këtë, guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Fehmi Mehmeti, së bashku me antarët e bordit ekzekutiv, ka zhvilluar takime gjatë dy javëve të fundit për të diskutuar lidhur me zhvillimet në vend. Me çë rast është vendosur bashkarisht që bizneset dhe individëve t'u mundsohet pezullimi i pagesave të kësteve të kredis nga data 16 mars deri në 30 prill 2020 dhe varësisht nga situata, ky pezullim të shqyrtohet edhe për më gjatë. Pezullimet e pagesave të kësteve të kredis do të shqyrtohen në të gjitha rastet veç e veç, me qëllim që sektori bankar t'i ndihmoj klientët e tyre në tejkalimin e situatës së krijuar, thuhet në komunikat. Banka Qendrore e Kosovës rekomandon kredimarësit, të cilët kanë hasur vështirësi financiare si rezultat i rënjes së të hyrave personale apo biznesore, të kontaktojnë bankat e tyre me kërkesën për pezullim të pagesave të kësteve të kredis dhe në rastet e aprovimit nga ana e bankës, interesat nëshkuese të lidhura me kredit nuk do të aplikohen në këtë periudhë. Gjatë kësaj periudhe, ndaj kredimarësve nuk do të aplikohen masa të përkeqësimit të klasifikimit kreditor. Në këtë rast me rastin e pezullimit të pagesave të kredive, Banka Qendrore e Kosovës ka ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme ligjore, që kredit të mos klasifikohen, të mos kërkohen pozicione shtesë dhe të mos klasifikohen si kredi me probleme në regjistrin e kredive. Banka Qendrore e Kosovës, për shkak të situatës së krijuar me koronavirus, ka vendosur për pezullimin e përkohshëm të disa nga dispozitat e rregulloreve të saj, që kanë të bëjnë me stabilitetin e sistemit financiar të vendit.